Po, gjej një gjë të lezetshme të rëndë. E ke parasysh që t'ja mbyllësh fare që se... Kur e ke parasysh kur vjen me atë vrullin që do më hap derën? Dhe të ketë dera në fytyrë. Ashtu e do një. Ku, ku e, nuk e... Po sa bën kastili me fund prime? Kafja. E ka, është ma Kafja, po ku e? Po s'është për të dhënë zë. Jo, mos ishte për zë. A duhet realizojmë planin dhe kur japim zënë. Jo, s'ishte për zë, mo, po po diskutoj për psikopati, për budallikare, jo për Që diskutimi që bëjmë ne e fut në prime. Do të thënë. Nëse do me fut futet. Nëse do do me shmang, e shmangum. Qa të Jo, ta diskutojmë prime ata, ta. Ta dy diskutojmë për këtë. Se ta janë dhe një punë, në një institucion punojnë. Janë edhe çik kështu, na kanë bërë me plan. Kështu. Në këtë ditë nuk jam e sigurt do të më dhënë zë. Më duhet një gjë më bindëse. Jo, s'është për zë, jo, jo, më, qa zë, më, që ka fytyrë me diskutu me zë me mu për... Futën ata. Le të futet, me mu për këtë gjë s'diskuto dot. Se më ne budallik sot në darke. Jo, më ne, bëjmë borin. Ne bëjmë borin e... Në katër kartona. Edhe mu ke veshi. Ti shoh është pasoj me vrapit. Ama, Ti do dalësh në origjinë ka shpejtë. Dalësh në origjinë, jo që ditën e parë. Edhe se do na urrejnë njerëzit pastaj. Jo, po pse? Pse ai vrapi s'është prapë, si jam lut, është loja atyne. Me bre. Ore, se ka pas unë ditë që kam jam ardhur qesh, s'na kanë prish. S'është kështu e. Ishte budallik. Jo më shumë, po da, ashtu fletëm. Respekt, luj jashtë. Bëhe sprintin jashtë. Ore, los dhe në 4, 5, ku janë gjysma të zgjuar. Okej. Ja më tani po flen ata, po. Ha, atë për e tash. Të rish ne ve emision. Jo, mërga, e, lap. Po, atë ja bëj këti, që e di që ka i lloj qëllimi me ja bëj këti, po ta bëj kote? Ka bëj unë, ta bëj ty fund. S'ka sens. Për që qëllimi ka me bo? Me lënë... Jo, pa kështu mendojnë ata. Që shikojnë ata jashtë. Çdo kush e punon në mënyrën e vet, ja avionit. Ta, ikën me pushime. Oh, na ngritën për ne. Ikën me pushime, ikën. E feston vitin e ri këtu edhe ikën me pushime. Ose no, faleminderit për kafen. Po, mirë, po, po, faleminderit që na zgjidhni. Thank you, Sono. 2 orë që i Edhe dielli me ne. Ky UFO ja 2 orë që i You give it away. Është ai po e demonstron që është. Po Malet, ka thënë një që ngjan me Michael Jacksonin o vlla, apo të gjithë. Na i gosh. Që ne nuk u bëm pishman, se u zgjodhëm. Jeni ju pa jemi ne. A i ngjane? Po pa, sigur. Copy paste, o vlla. Po shifja diell është po kërcete. Po. Fix Michael. Michael Jackson o vlla, për zotin. Po, tani. Kisha dhe syzet në darkë, e ke dënë, po fix Michael. Po, kur i nxjerr syzet në ato. Dhe kur e flit që ati... Ose është dhe i bardhë, o vlla, shu i bardhë fare. Sa e vlla. Na ka ardhë Michael në shtëpi. Po. A e më fkavë. I ngjan, i ngjan shumë. Përpiqu ta imitosh pak. Përpiqu ta imitosh pak për karrierë. Lëvizjet i mësojmë bashkë, i mësojmë bashkë lëvizjet. Jo, i mësojmë për rrëshqitjet. I bojnë atë story, i po kemi, e, disa ditë do kemi këtu. Po, njëra ai. Përpiqu ta imitosh si karrierë, valla. I di unë ato gjithë lëvizjet.